ابن قيم رحمه الله نيبنا نتي الصيد نيب وابل الصيب ثات الله عز وجل كامنا بيوت برني نماز që kena mujt me falë në gjami, e se kena falë, pse i ke leon 26 shpërblime ke marrë një. Pra derin këtë shkallë, si për shamëll që nëse leona një punëtor dhe i thojna që të me shite, një shishë qumësht është 27 euro, e nëse e shetë pak maraton është 1 euro, pa dyshim se më buaj me shku me shite për 1 euro, së cili prej neve baja gifar të kishë qërtu edhe ke pun pare ndërsa në mas dalje në gjami përveç që hupëm shpërblim hupëm edhe në shkurin në gjami e që është për gjdo hap falet në gjuna e ngritet në shkoll të Allahu pastaj përgjigje tunët pejgamberit sallallahu alejhi wasallam e pastaj dhanjën selame më konë bashkë me besimtartë. Thuhet njerë sa Omer radiallahu anhu kishtë e flejt mas në mozë të akshamet dhe s'kishtë e mujtë me ndonjë me fali atësin. Prej mërzis të madhe që se ka fali atësin me Rasulullahin sasnëm e fali 27 herë. Pasta e sheni andër thët e posh i tregon për jambejrët së sërëm, thët veprova, kështu e fojna 27 herë, e pastaj e posh një anër që ju ngajsha nga propa me deve, po ju ngajshë me kuaj së mëjsha më në zonë. I thët për jambejrët së sërëm, se ke morë shpërblimin e gjematit edhe pse jë munu. Pra, lëznit e mi, nëse nuk jena atu ku Allahu dëshërën, kena më konë atu ku Allahu nuk dëshëran. Allahu nuk dërë me konë në shpinë këtë namazit. A është haram njëre me nejë në shpinë, së është haram, po në këtë namazit të mendimi atyre që thujnë, është obligim ndalja, pa dhe shumë është mendimi ma i sakt, në gjemat është haram qëndrimi shpinë në kohën e namazit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, voditu an amra ahadukum an yusalli bin nas. Do doja me urnu dikën prej juve më dolë me falë namazin e une më shku me ja u kalë shpijat që atynëm që shpovin me falë sabahën gjami do njerës që jenë mendje letë thujnë po shku me ja u kalë shpijat pra nuk është obligim djetarët e mirë fillë thonë se nuk ja u kalë shpijat veç për shkakt grave dhe thmive që se kanë obligim se për ta ja u kishë kallë se nuk merë një hapë e nga mërë sësëm e më këthy më ropa vesë se konë ndë një ndalejës shëriatike që ndalen më shkryrin e tina sepse Allah thët fa i dha zëmë të fëtëva kele alë Allah kër e bën jetë më shtëti Allahot dhe ecë për para andaj për këtë shkakë se ka bo me thonë se për nga mërë sëslem më ta djegë shpin nuk ta djegë për diçka që është e vogër së është gjëna e vogër së është jo shumë e madhe ima muslimin sahihun e tina thët se Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu pashtu Abdullah ibn Mesud radiallahu anhu kanë thonë i këna dalu munafikat prej besimtarve ndalje namazën e sabahët dhe tjatsis ndaj është pa edukatë me Allahën me konë ato këtë thirësie. Kjeve si shambull për ilustrim.